Disa nga dhomat e repartit infektiv të spitalit të Gostivarit janë pajisur me kondicioner të ajrit. Bëhet fjalë për një donacion të sjellur nga një qytetar i Gostivarit, i cili në momentin që e ka bërë dhuratën, ka pasur dy kërkesa: të mos bëhet publik emri i tij dhe klimat e sjellura si donacion të vendosen ekskluzivisht në dhomat e pacientëve. Kështu deklaron udhëheqësi i repartit infektiv të Spitalit të Gostivarit, doktor Ratko Naumovski, i cili e falenderon qytetarin për këtë donacion, ndërsa thekson se këto pajisje freskuese janë mëse të nevojshme për pacientët, sidomos gjatë periudhave verore, kur temperaturat bëhen të padurueshme. Sa të kajam dhe ka edhen grajani gostivar, ima do njëra në dve u shten në treta klima, Një qytetari gostivarit ka dhuruar tre klima dhe dëshiroj që publikisht i falenderohem, edhepse ai nuk deshi të bëj publik emrin e ti. Kërkesa e tij ishte që klimat të vendosen tek dhomat e pacientëve dhe ne këtë po bëjmë, po i montojmë aty ku janë më së të nevojshme. Temperaturat verore janë të padurueshme për të gjithë dhe në veçanti për pacientët, andaj vendosja e pajisjeve të këtilla në për dhomat e repartit është një rëndësie të veçantë. Tani mbetet në përgjegjësinë tonë që ne ti monitorojmë temperaturat e dhomave dhe të kujdesemi për pastrimin permanent të filtrave të kondicionerëve. Unë apeloj që gjdo qydetara po biznes që ka mundësi të bëjt donacionet këtila të vi sepse këto janë hapsira ku mjekët të regojnë kujdes për shëndetin e qydetarve, deklaron Naumovski. Në ndërkohë shton mjeku, këre part ka nevoj edhe për shumë gjërat të tjera, para së gjithash për një laborator që do të ishte apo repartit dhe ku do të mund të bënin hulumtimet e nevojshme, por se si një projekt i këtill është pak më vështirë i realizueshëm shkaku i kostos financiare. Në nashe, ne kemi nevoj për shumë gjëra, në ba ba por në aspekt profesional, Unë bashk me kolegët, shpesh e kemi kërkuar të kemi një laborator, këtu në repartin infektiv, ku do të mund të kryenim të gjitha urumtimet e nevojshme, por më është projekti ku shtueshëm dhe nuk është realizuar ende shprehet në umovskin. Kujtojmë se reparti infektiv u shëndruan në vendin më të rëndësishëm gjatë gjithë periudhës pandemike të shkaktuar nga COVID-19. Për nevoja shëndetësore, aty u drejtuan të gjithë qytetarët që u prekën rënd apo më lehtë nga virusi. Që nga fillimi i pandemisë, në regionin më të gjerë të Gostivarit, me virusin korona u infektuan 10220 qytetarë. Pre tyre, 9.723 u shëruan, 427 kanë ndërruar jetë, dërsa 50 raste mbeten aktive. Fatë vetëm një pacient trajtohet në repartin infektiv, dërsa të tjerët me simptomat lehta apo asimptomatik, po trajtohen në kushte shtëpjake, njofton Naumovski. Gjatë valve më të rezikshme të virusit, shumë firma e qydatarë dhuronin maska, doreza e skafander për personelin mjekësor dhe produkte higjenike për hatësirat spitalore. Ndërka që rjeti qendrave trektare ETC dhe marketet kam, mu në mes të valës pandemike dhuruan voucher për të gjithë personelin mjekësor që po kujdesej për pacientët e infektuar me COVID-19.